të gjithëve të dashur miq, mirë se keni ardhur në Villa 24 dhe ne nisim një tjetër transmetim në këtë ditë të martë me recetën e parë që Katja ka nisur. Mirëmëngjes Katja. Po, mirëmëngjes të ju të dashur Anvisa. Ju urojmë si gjithmonë një ditë bukur dhe ju ftojmë këtu tek këndi ynë i gatimit për të parë recetat që do përcjellim për juve sot. Neve dje përgatitëm një gatim që e bëm me mishin që na kishte mbetur, por sigurisht që na kanë mbetur edhe vezët e pashkëve. Është e vërtetë, ja sepse kemi këtu do t'i pastrojmë tani. Po. Kështu që sot do të bëjmë një role me vezë. Dhe çfarë? Me ndonjë qep, ndonjë specë, ndonjë domate, në pakës orizë, pakës mish të grirë. Nëse keni mishin e grirë, në rregull, nëse nuk e keni, siç kam filluar unë me mishin e grirë që kam kabërtisur edhe kam shtuar edhe qep, do shtoj këtu edhe speca, pra 1-2 speca çfarë t'ju ndodhen juve në shtëpi, kri piper që në fillim domethënë, që të na zbuten, dhe nëse nuk keni mish të grirë, mund të keni ca copë zap nga mishi pulës. Fjala vjen. Për ta, si thuash, ta plotësuar, për ta mbushur, që të bëhet si një role, si një byrek. Dhe ju garantoj që bëhet shumë i mirë dhe shumë i shijshëm. Pra filluam fillimisht me pak mish të grirë, 300 gram është i mjaftueshëm, kemi shtuar më mbrapa qep, krip edhe piper. Tani siç e patë kam shtuar edhe speca që të më zbuten. Pra një zbutje të lehtë nuk duan shumë kohë. Ndërkohë që do t'i shtojmë edhe në domate, unë e kam kthyer në pure që të mi zbut pak. Dhe jemi kujdesur për 4-5 pet, të cilat i bëjmë në kuleç të vegjël dhe i bashkojmë njëra pas tjetrës. Dhe kemi gati, mund ta bëni edhe me pet të si thua të gatshme, por s'keni pse, sepse ky mielli ju vjen kaq shumë në ndihmë dhe na i bën kaq të mira këto petët dhe na i bën kaq të shpejta këto petët që nuk keni nevojë dhe ato që nuk din të hapin pet, kaq herë keni treguar se sa shpejt që hapen. Mjafton ti të zëni brumin, ta lëni të pushoj pak, ta ndani kështu në kuleç të vegjël, edhe kur e ndani kështu për shembull, mund t'i spërkasni edhe me pak mirëseshte që mos të ngjisin me njëra tjetër, edhe i keni, si të them, fluturojnë ato vetë. Hapen vetë petët. Nuk ka nevojë. Po, gati hap me duar në pjesën më të madhe të rasteve. E në fakt, sa herë që gatuaj me byre, që qoftë edhe 2 petë na duhen, ne dim se më çfarë t'i përgatisim, sepse i përgatisim shumë lehtë. Brumi deli shkëlqyer dhe na lehtësohet puna edhe në hapjen e petëve. Pra, siç tha edhe Kati, edhe nëse byreqet përgjithsisht jo të gjithë shquhen për të hapur ato petët e shkrifta e të mëdha, mielli Ola nga kompania Atlas ju vjen në ndihmë sepse është mielli më cilësor që ju gjeni në treg. E sigurisht që këto paketimet e miellit për çdo përdorim janë ato që ne i mbarojmë më shpejt nga të tjerat sepse i përdorim pothuajse në të gjitha gatimet, por kemi gjithashtu në shtëpi edhe variante të tjera të miellit Ola, sa herë që duam të gatuajmë një recetë me miell nisri për shembull, si i verdh apo i bardh, apo duam të përgatisim pica, duam të bëjmë një bukë me miell integral apo ta përzijmë miellin për çdo përdorim dhe me miellin integral dhe dalin dhe receta shumë të shijshme kur bëhet dhe një miksim i mielljave me njëri tjetrin, po pa diskutim që nëse na shkon mendja për një ëmbëlsirë, fare thjesht dhe shpejt ne mund të përgatisim një kek me miellin farinap që vjen gjithashtu nga kompania Atlas në paketime 250 gramshe, ku brenda mielli ka jo vetëm miellin që është baza pa diskutim, por ka edhe aroma të ndryshme të çokoladës, së vaniljes, gjithashtu ka edhe pluhurin fryrës, do të thotë thjesht paketimi, një rahje dhe një përzierje, pse jo të mos i shkoni edhe një kokër vezë në fakt sepse i jep volum akoma edhe më shumë gatimit të ëmbëlsirave, gjithashtu edhe keku dhe vezët që ne kemi sot e do t'i përdorim në recetën e parë sepse i kemi lyer gjatë javës së kaluar dhe i kemi shkëmbyer me njëri tjetrin gjatë fundjavës së Pashkëve. Sigurisht gjithmonë teprojnë vezë, disa mbeten pa shpërndar, shkëmbejmë nga njëri tjetri, kështu që vezët që kemi në shtëpi sot, vezët O Vital, ne do t'i kthejmë në recetën e parë. Por ashtu sikur se themi gjithmonë, mëngjesi i shpejt me ritëm, ajo që ne vrapojmë të kapin oraret e shkollave e të punëve, gjithmonë kemi mundësi të ulemi në tryezë të konsumojmë Terezia të vaktin e parë të ditës. Ndaj, mënyra më e thjesht dhe furnizuesi ideal me të gjitha vitaminat, proteinat dhe gjithçka që na duhet për ta nisur ditën me energji, mbetet pa diskutim veza, dhe veza O Vital ju ofron jo vetëm të gjitha këto që ne kemi nevojë, por dhe një siguri maksimale në çdo kokër të saj e në çdo paketim që vjen në tregun shqiptar për konsumatorin. E do doja gjithashtu, meqense jem tek përmendja e bashkëpunëtorëve tanë të përditshëm që i kemi shumë të rëndësishëm në këtë studio sepse jo vetëm na suportojnë, por edhe na
japin ide dhe kreativitet në ndërthimin e vakteve tona, do të doja gjithashtu t'ju kujtoja se sallamet tona janë ato që ne zgjedhim dhe ju propozojmë nga Vila 24, sepse jo vetëm ka një eksperiencë shumë të gjatë në tregun shqiptar, po e gjithë kjo eksperiencë ka bërë që të kthehet në një ndër emrat më të besuar për sa i përket nën produkteve të mishit, duke ardhur me mbi 80 produkte të ndryshme, që nga proshutat më të thjeshta të picave deri tek salçiçet, kremviçet të thjeshta, të pulës, të mishrave të ndryshëm, të bushura apo ashtu në formën e tyre klasike, duke i qëndruar gjithashtu edhe recetave tradicionale tona, siç është edhe salami turist që vjen në formën e tij artizanale, edhe ju kujton atë sallamin e dikurshëm, siç thon, Kati Brezi juaj ka ca produkte që i vjen menjëherë nga aroma edhe nga shija, duke u kthyer pas në kohë, duke thënë ja kështu kanë qenë sallamet që hanim ne dikur. Kështu që nostalgji. Ne këtu i rikthejmë të gjitha këto cilësinë, nostalgjinë dhe shijen tonë autentike pikërisht nga sallamet tona. Shumë mirë Anila, ndërkohë që Anila përmendi gjithë këto, sepse faktikisht janë të domosdoshme t'i dim dhe t'i dëgjojmë. Ndërkohë, unë këtu thamë në fillim fare kemi vendosur mishin e grirë të bëj një përsëritje të shpejtë, mishin e grirë, qepë, do me thënë kemi ka vërdisur pak mishin të nxjerri pak aromë, pa i ndyrë, pa gjë. Kur thekërohet të nxjerrë aromë dhe një shije shumë të mirë mishi. Më mbrapa kemi shtuar qepë, kemi shtuar specat, kemi shtuar domaten në cilën unë e kam kthyer në pure, me ato lëngjet, dhe nëse doni mund të shtoni, unë ndoshta në tabela aty tek lista se kam vendosur, një si thua 2 lugë të supës oriz, kaq shumë pak, do me thënë e lani dhe ja shtoni brenda, dhe nëse do të shtoni oriz, mund të shtoni pastaj edhe 2-3 lugë ujë. Dhe e keni gati. Edhe e shtojmë pak në sasi, her pas hero Maurisin antimon edhe për të shtuar. Ndërkohë që unë kam bërë edhe vezët gati, shikoni kam pastruar këto, kemi lënë edhe një të fundit. Këto nuk i kemi trokitur neve, s'ka gjë. Nuk i kemi trokitur, po. I trokisim sot. Katja, ti edhe një sy recetës? Shikon, as na kanë hyrë brenda. Shikon vezët? I kemi lirë dhe nuk na kanë lëshuar, nuk na janë ngjyrosur. Dhe kjo ka të bëjë me zjerjen dhe cilësinë e vezëve, që boja mos të hyjë në brendësi, do me thënë të vezës. Shikoni si kemi këto vezët ne kaq të mira. Edhe këto vezët tani, neve do bëjmë byrekun. Dhe të tregojmë me njëherë tani se si bëhet byreku. I pastruam dhe vezët, i kemi gati, Anila mund të lexosh ti dhe unë do filloj që të nxjerr tani këtë të më ftohet pak t'ullet temperatura. Sepse hargjin e kemi gati, vezët i qëruam, lexojmë tani recetën, me të gjithë përbërësit që do t'ju duhen edhe ju, nëse do të zgjidhni të gatuani e të shijoni role me mish të grirë, speca dhe vezë të zjera. Pra, në duhen 300 gram mish i grirë, në duhet një kokër qep, na duhen ndjes për zërin, na duhen 1-2 thelpinj hudhër, na duhen 2 speca të kuq dhe jeshil, na duhet 1 lugë salcë domate, na duhet 1-2 kokra domate, kripe dhe piper, majdanoz rigon dhe 5-6 vezë të zjera o vital. Gjithashtu edhe petat që do t'i bëjmë për këtë roler me 4-5 petat të bëra me mielin për çdo përdorim, mielin ola edhe vaj, sigurisht që është aty pothuajse në të gjitha recetat tona. Qoftë i lule diellit, qoftë vaj ulliri. Mirë, i rikthehemi tani pak recetës, gatimit në studio dhe pastaj recetave përsëri. Atëherë të dashuranve, se ja kështu, një nga një petët. I kemi vendosur këtu, njëra mbas tjetrës, 2, 3, 4, 5 kam vendosur unë këtu. 5 petë. Edhe tani do të bëjmë një hapje të një pete, të ndihmojmë pak me këtë role. Dhe me njëherë, mbi këtë, do t'i shtojmë, ta spërkasim e pak vaj, do të vendosim mbushjen, vezët, tapim role. Dhe do t'a palosim, shto? Po. Kam bërë një të vogël Anila, e kam vendosur në furrë. Kur e bërë, kur je zgjuar sot? Po jo, më e bëra shpejt e shpejt. Që pak dhirë? E bëra shpejt e shpejt që të kishim mundësi, do me thënë, të japim një ide se si do t'jetë. Ja kështu. Okej. E ka trashësin tamam aq sa duhet. Tani, kam vaj, ta spërkasim pak me vaj, sidomos këto pjesë të anëve.
Mirë është të jetë pak, do me thënë, i ftohtë pjesa e mbushjes, ke tullur pak temperaturën. Gjë që ne nuk e realizojmë do të aftojmë ka i shpejt, sepse do të vazhdojmë me recetën. Ja. Do të bëjmë këtu dhe do të vendosim pastaj tek ajo forma. Mos shikoni, do me thënë që këto të jenë të zbutura plotësisht, dua që të mbajnë edhe qepa, edhe pjesa e speci, se do të piqet edhe në furrë. Kështu që po ti pjekin fare, do të basin ato, do shkrien fare. Do shkrien fare, dua që të dallojnë. Rëndësi ka të jetë skuqur mirë mishi, sepse të tjerat pastaj konsumohen edhe të pagatuara. Qepa, speci, domatja. Me mishin. Në mesë? Po, në mesë në qëndër vetë kjo, se do vendosim edhe vezët këtu. Po. Dhe kur kjo të piqet edhe të prihet do ngjaj bukur, se do prihet bashkë me vezët dhe do të duket edhe mbushja brenda e ngjyrave të zarzavateve, edhe veza e brerë, e bardha dhe e verdha. Mos i kurseni vezët, vendosni sepse edhe janë edhe të mira. Kanë edhe vlera ushqimore dhe tani si thonë ka dalë ajo që duhet të konsumojmë sa më shumë vezë. Këto? Prit. Po të ndash? Po. Ja, vendosim kështu. Okej. Me që e kemi neve tani mos ta lëm njërën. Jo, mos ta lëm një vezë. Edhe do hedhim edhe pjesën tjetër të mbushjes. Sa e mi që bëhet, shumë e shishme bëhet. Po pra. Speca, do me thënë kombinimi këtyre për bërse. Speca, domate, një shikë vezë. Verse me këto, pa bëhet një byrek shumë i mirë. Një edhe pak. Ashtu. Mos të lëm fare. Jo, ne nuk lëm të na shkoj dëm këtu. Kemi thënë ushqimi është shumë i rëndësishëm. Tani i bëjmë një palosje kështu. Okej. Edhe një nga ana tjetër. E afrojmë këtë duke e mbështjellë kështu. Okej, pak me vaj. Edhe faktikisht nuk kam zgjedhur atë formën, Anila, ta vendosim tek ajo. Po, edhe pash tjetrën e ke vendosur në formën e kekut, edhe ajo do t'ishte interesante në atë tavën që përgjithsisht e përdorim për kek, po jo se nuk mund të përdoret edhe për recetat të tjera, edhe aty mund duk lezetshëm. Jo ta nxjerrim pas pak nga furra e do ta shohim, sepse kur del nga ajo forma edhe prihet kollaj aty. Tani e ndihmojmë duke futur atë pjesën e fundit. Ja. Tani kështu e kemi gati. Përveç se formës së kekut, mund ta vendosni akoma edhe në një tavë. Kështu si që është e vendosim në tavë. Po, në një tavë të thjeshtë. Nuk është e domosdoshme ta vendosim këtu, po me qënë se neve kemi. Edhe kjo është shumë e domosdoshme tani që të lyhet. Edhe kemi gati për të vendosur. Okej. Duhet e ndihmojmë andej, edhe nga ana tjetër, edhe ja. Fix. Tani, unë do të spërkat me pak ujë, petëm. Okej. Kjo bëhet që të mos thahet? Të mos thahet, edhe bëhet të mos thahet, ngelet e butë, dhe tjetra të mos thahet e kemi thënë dhe herë tjetër, mund të vendosni tek pjesa e fundit të sobës, një enë me ujë, edhe ajo e ndihmon do me thënë që mos të thahen qoftë byreku, qoftë edhe gatimet e tjera që mund të bëni. Por në mënyrën tradicionale ka qenë kjo, do me thënë që e spërkasnim me pak ujë. Nëse doni, mund të shtoni akoma dhe fara susami. Kjo është zgjidhja juaj. Nëse doni, mund të lyeni dhe me të verdheze, e sillni ndryshe. Ka mënyra të ndryshme se si mundet, do me thënë, juve ta bëni. E rëndësishme është që të keni këto pak përbërës që neve thamë dhe realizoni këtë si thua role, të cilën i bën me vezët e pashkës. Përveç se mishit të grirë, tu mund të përdorni akoma edhe salam. Në vend të mishit të grirë, mund të përdorni ose nga ky salami turist, mund të përdorni edhe ndonjë proshut, me thënë që të shtoni Pa edhe ndonjë pancet do ishte keq. Edhe pancet patjetër, me ato që unë do të në shtëpi. Çfarë të kemi në shtëpi? Nuk thash, nuk e fillova recetën me këto, do me thënë me salamin ose pancetën dhe këto,
që mos thotë shiko, Katerina e ka atje në studio dhe na thotë që të bëjmë këto për t'i bërë reklam. Jo, absolutisht. Asnjëherë unë nuk mendoj që ju vetë ju bëj reklam të produkteve. Produktet që shikohen nuk ka nevojë për reklam. Reklamën e provoni juve se ju do ta merrni një herë, do ta provoni, do ta shihoni, do t'ju pëlqejë dhe do ta merrni përsëri. Pra, mund të them unë sa herë të dua nëse juve nuk ju pëlqen. Nuk ju pëlqen. Kështu që nuk është reklam, por është vërtet mënyra se si mund të bëjmë një zgjidhje tjetër me produkte që juve keni në shtëpinë tuaj. Patjetër, dhe kjo bën që të mos i konsideroni të pamundura një pjesë të mirë të recetave tona. Ndaj ka sa herë që gatuan, jep disa alternative. Pra mund të kemi mish të mbetur të coptuar në copëza të vogla, mund të kemi 300 gram mish të grirë, mund të kemi copëza prosciutësh, mix prosciute, salcicet në kubik. Pra, varet edhe çfarë ka frigoriferi, varet dhe sa doni ju të shpenzoni sipas shijes, dikush do mishin e pulës, dikush tjetër do mishin e viçit, dikush nuk konsumon derin, edhe këto patjetër i kemi pjesë shoqërisë, kështu që të gjitha alternativat mbeten në dorën tuaj. Ndaj këto receta mund t'i përshtasni sipas mundësive ekonomike që është e para, shijes suaj dhe dëshirës së pjesës tjetër të familjes, sepse patjetër që zonjat e dinë shumë mirë që sa herë gatuajnë, duhet bëj dhe ai pyetësori në shtëpi, çfarë doni sot për drek. Patjetër. Kështu që do t'i përshtatem me kushteve tona në shtëpi. Kemi edhe diku të 7 minuta kohë, mjaftueshëm për të parë edhe një herë recetën për të cilën jemi pothuajse drejt përfundimit dhe vendosjes së saj në furrë, dhe pastaj do shohim si jemi me kohën për të nisur një tjetër recetë. Role me mish të grirë, speca dhe vezë të zjera, puna nisi me qepën, ashtu sikurse me mishin e grirë, e më pas me qepën, me hudrën, speca të kuqe dhe jeshil, mëtej një lugë salcë domate, 1-2 domate në kokër, kripe dhe piper, majdanoz rigon, 5-6 vezë të zjera dhe 4-5 peta vaj, gjithashtu edhe për spërkatjen e petëve, edhe për të realizuar skuqjen e mbushjes që do të na duhej më pas për rolet. Tani, mendon ta nxjerrim nga furra apo të fillojmë me një recetë tjetër sepse kemi ende kohë? Unë mendoj ta nxjerrim një herë nga furra. Ta shikojmë se ç'kemi bërë, që të paktën mos të na ngelet kështu, se si dihet si vjen kohë, se fillojmë recetën tjetër e pastaj na ngelen. Okej, në rregull. Mirë. Kemi kohë për ta filluar atë rolen e parë që Katja ka bërë pak më herët se ne të fillonim transmetimin për sot, dhe mënyra e përgatitjes së brumit është e njëjta, mënyra e përgatitjes së mbushjes është gjithashtu e njëjta, i vetmi ndryshim në atë që do të nxjerrim nga furra tani është tava, forma e roles, të cilën edhe këtë varet çfarë enësh edhe çfarë tavash, tepsish, formash keni ju në shtëpinë tuaj. Problemi është, Anila, që nëse do të kemi kohë, do doja më mirë të filloj, domethënë të tregoni mënyrën dhe se si e përgatisim brumin. Megjithatë mirë do ishte në fakt se e di që u bë ca kohë që ne këtë brumin e kalojmë pak me idenë se ja u kemi thënë disa herë, po pa petët dhe pa brumin kjo receta nuk do bëj, dhe ndoshta shpesh është e nevojshme që ta kujtojmë pak, edhe janë kjo është ajo forma që po ju thoja, forma kekut pra. Edhe kështu më duket interesante. Ky është byreku, vezët. Dhe aty dallohet dhe me sy ku është e cila vezë dhe presim fiks në... E presim, do me thënë, edhe del shumë i bukur, do me thënë shumë mirë. Ja të shohim tani, soj se edhe pos na është pjeku, ne do ta kthejmë, si do që tjetë puna. Ta kthejmë tani thua, po? Edhe posa shumë pastaj. Ta shohim jarë. Është e nxehtë. Është dhe shumë e nxehtë ndër të tyre. Është e nxehtë, por su bë 100%. Donte pak akoma 80 është bërë. Të honepste, themi ne, si thoni më, Anila? Të honepste, nuk është të kulloj. Të kulloj. Të kulloj e thua ti, okej, të kulloj. Shiko, ne bëm, shiko, dhe që ka dhe i bukur faktikisht, si kuror. Edhe vezët brënda, nuk e ditë se duam që të do bijem tek veza. Ram të veza. Ram, se s'ka mundë si mos të bini të veza, ja. I shikoni të dyja. Me speca, me domate, me pak mish, si e thamë dhe shpjeguam edhe pak më përpara. Pra, ky është ai byreku i famshëm, role, që edhe kështu mund ta përgatisni, qoftë për një ditë të përditshme, qoftë mund të bëni në këtë mënyrë edhe në një ditë festive diun. Ose në një si thuash gëzim familjar. Edhe mbushje mund ta
ta bëjmë dhe neve thamë dhe pak më përpara në mënyra të ndryshme. Kemi variante të ndryshme. Me ato që juve ju shijojnë, me ato që juve ju ndodhe në shtëpi, mund të shtoni ose edhe të paksoni produkte nga ato që neve përmendëm. Patjetër. Mirë, Kati, mendoj që ka shkosa kemi ta bëjmë edhe brumin dhe ta quajmë të plotësuar këtë recetën e parë, sepse në recetë ju pat edhe sa miell ju duhet edhe sa krip vaj, të gjithë ato që ju duhen për përgatitjen e brumit, po le ta bëjmë edhe brumin dhe kështu ja japim të plotë recetën, sepse duhet marrë parasysh që në fund kjo recetë nis nga brumi dhe nga vezët e zjera, të cilat duhet të jenë gati përpara se të fillojmë mbushjen, që të kemi thjesht për t'i qëruar, për t'i pastruar, edhe për t'ja shtuar asaj petës në mes. Është një recetë shumë e thjeshtë, e cila bëhet në pak minuta. Unë do ju tregoj mënyrën se si e bëj unë brumin. Po të ndenduar në tjetër. Që e bëj shumë të thjeshtë. Do një miell tjetër? A i mielli aty Anila? Ja, se kemi këtu. Sepse dua miell për çdo përdorim. Miellin për çdo përdorim dhe ja ku kemi një tjetër paketim të miellit për çdo përdorim gati për ta hapur. Shumë mirë. Atëherë ja të marrim gështërët. Kemi thënë që dhe ambalazhin gjithashtu i olës është shumë cilësor, ju e dalloni, që kemi të bëjmë një ambalazh i cili është goxha rezistent. Ju a kam thënë dhe herë tjetër, ky lloj mielli nuk ka nevojë për ta situr, por që të arrini domethënë atë idenë e sitjes, është kjo që do ju them tani. Sepse pse bëhet sitja të aeroset mielli, të marr oksigjen, edhe me atë aerosje, më thënë, ai e bën që të bëhet një brum i shkrifët. Pa. E vendosim këtu se s'na duhet më. Kështu që do marrim krip. Edhim kripën të parë. Dhe që të aerosim, është kjo. E përzim nëse nuk e bëjmë, do me thëmë nuk e kalojmë në sitë. Pra thjesht me një lugë në një tas edhe kjo është mënyra e aerosjes së miellit. Tani kemi si thuash ujë ambienti. Hedhim në qendër. Nëse doni mund të shtoni pak uthu. Dhe vajin unë e hedh pak më mbrapa, nuk ja hedh direkt. Pse e bën këtë që? Që ta lë mielin, glutenin e miellit, të filloj të punoj. Vaj ka si thuash një veti që nuk e lë, do me thënë që gluteni të filloj të punoj, por e mbyll poret e miellit. E kuptoj. Kështu që miell, atë vaj. Anti-aerosjen që ne po bunim deri tani, vaj do ta stoponte. Kështu që duhet lënë një herë vetëm në. Ja, unë këtu tani shoh që ka nevojë dhe pak ujë. Dhe do ta kem gati pastaj për ta punuar. Dhe nuk e bëjmë shumë të fortë mielin, s'ka nevojë të bëhet shumë i fortë. Tani e kuptoj që mielli do të jetë gati. Filloj dhe e punoj dhe pastaj me pak vaj e punoj edhe më brapa. Okej. Pra, do ta punojmë edhe pak me duar. Ja. Edhe do ta lëm të vi? Do ta lëm të qëndroj. Sa më shumë ta lëm edhe 15-20, do me thënë nga 15 e lartë deri në gjysmore, është mirë. Sa më shumë ta lëm, aq më mirë bëhet. Okej. Mirë. Kati? Tani, pasi e punojmë kështu, fillojmë dhe punojmë me vaj. Tani është momenti që do ta punojmë me vaj, derisa të kthehet në një brum. Një grusht të lidhur ose një lugë të supës. Dhe do ta lëm të vi. Okej, besoj është momenti për t'u shkëputur tani? E punoni kështu. Okej. Mirë. Atëre, shkojmë në shkëputjen e pjesës së parë nga kuzhina jonë në një hapësirë publicitare. Ne jemi këtu. Jemi rikthyer në studio, vazhdojmë të jemi live me një mirë mëngjes tjetër për ju që nisni ditën vonë, që jeni në shtëpi, që po bëni punët e shtëpisë, që po pini kafen, që po gatuani drekën, e të gjitha këto që shumë prej zonjave i bëjnë në mëngjes. Kështu që edhe ne njësoj si ju kemi nisur të gatuajmë që herët sot, një recetë e kemi prezantuar
nga fillimi e deri në fund në fakt, edhe të përfunduar edhe të pjekur, me qënë se Kati ishte kujdes ta bënte një variant pak më herët për ta sjellë të mbaruar tek ju, e për ta parë se si do të jetë edhe kështu i ndarë në mes, pra ishte një role me mish të grirë, me vestë të zjera, video nes të cilës nëse e keni humbur pak më vonë e gjeni në YouTube, në News 24 ose në Villa 24. Dhe tani është momenti që të nisim dhe të prezantojmë dhe të gatuajmë recetën e dytë për sot, e cila është jahni me patlıxhan dhe patate. Shumë mirë. Vetëm me 2 përbërës, bëhet një gjellë shumë e mirë. Mënyra se si do ta tregojmë që do të bëhet, do ta sjellim të veçantë këtë lloj jahnie. Okej. Që fillon ta përgatisim tani dhe do ta shoqërojmë domethënë gjatë gjithë kohës, domethënë pranë ver, sepse janë gatime të lehta dhe janë gatime që përkasin kësaj kohe, kësaj periudhe. Shumë mirë. Pra do të hedhim në tenxhere, fillojmë me vaj. Në vaj të ftohtë do të hedhim edhe thelpin të hudhrës. Për masën që kam unë do të hedh 2 thelpi hudhër. Do të hedh kështu të plota. Dua të aromatizohet vaj dhe të ngelin ato domethënë shija e hudhrës në brendësi. Ndërkohë që do të hedhim hudhrën, sa të më ngrohet pak vaj, do të shtojmë patatet. Okej. Pra kemi patate, kemi dhe patlıxhan. Patlıxhanët i kemi vendosur në ujë me krip, jo thjesht për të hequr hidhërimin, por duhet të dimë një gjë. Patlıxhanët nga vetë natyra e tyre janë që thithin shumë vaj në brendësi. Mënyra se si i vendosim në ujë të paktën dhe për 10 minuta, duke shtuar dhe pak krip, nuk ndikon vetëm për hidhërimin e tyre, por ndikon që këto poret e patlıxhanit mbushen me ujë dhe nuk lejon pastaj që të hyjë vaj në brendësi. Kështu që prandaj bëhet ky veprim, nuk bëhet thash edhe një herë thjesht për të hequr hidhërimin. Ka 2 funksione. Okej. Edhe patatet, gjithashtu i ruajmë në ujë nëse i presim pak më herët, që të mos na nxihen dhe të qëndrojnë ashtu të freskëta. Dhe ikën pjesa më e madhe e amidonit edhe patateve. Po, që mbetet në fund të ena, siç e dallojmë besoj edhe me sy në momentin që hedhim tani patatet e para, domethënë fillimisht. Sa fillon që merr temperaturë vaj, dhe patlıxhanët do t'i heqim, do t'i vendosim në një letër që nuk ngjit, ose në një kulles makarona, domethënë që t'i lëmë të na kullojnë pak. Okej. Për këtë recetë do të na duhet krip piper, një lugë salcë domate, nëse mund të ndodhen dhe ndonjë, domethënë 1-2 domate të kthjera këto në pure, mirë i bën, edhe nuk shtojmë pastaj shumë lëngje. Ti heqim tani këto këtu, ti hiqen ato lëngjet e tepërta, dhe do t'i kalojmë brenda tek patatet. Është shumë e thjeshtë mënyra se si përgatitet, por bëhet shumë e shijshme dhe duhet të dimë që patlıxhani ka vlera të mëdha ushqimore. Si thuash, afërsohet me vlera ushqimore, domethënë të mishit. Kështu që është mirë t'i përdorim. Jo vetëm patlıxhanët, po pothuajse gjitha llojet e perimeve. Patjetër, duhet të kemi pjesë dietës tonë. Jemi kujdesur këtu që kemi vendosur edhe pak lëngë, qoftë perimesh, qoftë mishi, ato që ju i përgatisni vetë, ose i merrni të gatshme, pra duhet kemi ujë të ngrohtë gjithmonë në anë të sobës. Gjella do gjithmonë ujë të ngrohtë. Kur fillojmë me kavërdisje, asnjëherë nuk hedhim ujë të ftohtë, por fillojmë me ujë të ngrohtë. I përzihem domethënë pak. Edhe më mbrapa do të shtojmë edhe patlıxhanët. Mbas patlıxhanëve do të shtojmë, do të kavërdisim salcën, atë që ju them gjithmonë, salcën nuk e hollojmë me ujë, si kam parë disa në visa e hollojmë me ujë dhe e hedhim brenda, nuk bëhet gjellë e mirë ajo. As në gatime të tilla, as edhe në tas kebab. E hollojnë mielin, hollojnë edhe këtë salcën, i hedhim brenda dhe pastaj ka një erë tas kebabi. As shje dhe mban atë erën e salcës, të mielit, dhe nuk është tas kebab ai. Janë gjëra të vogla që bëjnë diferencën. Mirë, ndërkohë ne sa të marri pak temperaturë dhe gatimi, shojmë recetën. Po, mund ta shikoj. Jahni me patlıxhan dhe patate, na duhen 2-3 patlıxhan, 3-4 patate, 2-3 thelpinj hudhër, një lugë supe salcë domate, 2 domate të grira, nëse duam t'ja shtojmë pra si sasi. Do të na duhet gjithashtu një lugë piper të kuq, 2 gjethe dafine, 2-3 kokra bahar, vaj, krip edhe piper. Kjo është receta e plotë e jahnis me patate dhe me patlıxhan. Puna ka nisur, pothuajse si çdo gatim tjetër tradicional, me atë kavërdisjen e perimeve një nga një, zakonisht niset nga perimja më e fortë,
Pra, patatja krahasuar me patlıxhanin do pak më shumë kohë të marrë atë temperaturën e parë, e më pas shtojmë edhe patlıxhanën duke u kujdesur që në krah si gjithmonë të kemi një tenxhere me ujë të ngrohtë. Ndërkohë, atë rolen që bëm në pjesën e parë me ç'po shoh në furrë, e kemi edhe variantin që bëm live me ju drejt përfundimit, drejt pjekjes, kështu që besoj edhe ato do ta nxjerrim shumë shpejt nga furra, edhe pse një variant pra të gatuar në formën e kekut ne e treguam. Atëherë, ndërkohë, shtuam patlıxhanët, dhe shtojmë këtu një 2 gjese dafin, kokra bahari nëse ju ndodhen mundet t'i hedhni, të lara këto sigurisht, të hedhim që tani që të ka vërdisin dhe të na lëshojmë dhe aromën e mirë. Po. I hedhim krip, piper, nëse ju ndodhet piper i kuq, i shkon dhe është momenti tani që t'i hedhim. Një majës, nuk ka nevojë ta rëndojmë. Një maj është mjaftueshëm. E trezojmë edhe një herë dhe është momenti tani që të shtojmë salcën. E më pas domaten. Po. Okej. Hapim një hapësirë këtu në qendër të tenxheres. Hedhim salcën. E trazojmë që ajo të lëshoj aromën. Më thënë lëshoj aromat e mira dhe t'i iki era e salcës. Prandaj bëhet, do me thonë, dhe hidhet fillimisht salca dhe pastaj hidhet domatja e kthyer në pure ose dhe në kubik të vegjël duke hequr pjesën e cipës të domates. Ne e trazojmë. Kjo pak kavërdisje bën diferencën në gjellën tonë. Hedhim edhe domatin. Nuk e hedh të gjithën, sepse unë kam masën më të vogël, do me thënë, të patates, nuk dua ta rëndoj, të hedh aq sa duhet. Ndërkohë, tu kemi ujë të nxehtë dhe hedhim ujë në masë të produkteve, do me thënë të patlıxhanit dhe të patates. Nuk e teprojmë, nuk e kalojmë. Ajo që duhet që të ketë temperaturë të ullët. Ta edhim këtu që... Kjo pra është asia e lëngut që kanë ti quan në masë pa e tepruar që të kemi një lëng të do thoni, trash. a do zihet kjo? Ne duam bëjmë jahni, duam që të jetë me lëngjet e veta. Do zihet dhe do bëhet shumë e mirë. E rëndësishme është tani të mbullohet me kapak, të ullet temperatura në një temperaturë të ullët në mesatare, sa me ullët të temperatura, aq me mirë dhe me e shishme bëhet. Pra bëhet një, si thuash, gatim me një salcë të lidhur. Ja, sa shpejt u bëdhe gjellat. Ta fikim këtë tjetër. E fikim tjetërën se nuk në duhet. Okej. Ashtu. Edhe të pastrojmë të heqim këto. A me ndonë se të nxjerrim atë? Po, do të nxjerrim dhe atë, të tregojmë dhe atë se çfarë kemi bërë me qenë se ato ne e treguam nga fillimi në fund, kështu që ndoshta jemi duke pritur për të parë se si do të jetë edhe ajo tava e dytë që ne vendosëm në furrë me pet edhe me në formë roleje, pra i mbushur në formën e një pyreku me qep, me speca shumë ngjyrshe, me vezë të ziera, me erza pa diskutim. Dhe tani besoj do ta shohim se si ka mbaruar pjekja. Po. E ndërkohë në gati kemi dhe një recet tjetër, që besoj do t'jetë shpejt. Ka ti receta e fundit? Apo? Ajo nuk është e shpejt anime, po është e ngjashme, do me thënë si kjo, do me thënë kemi vendosur në furrë, por një recet të thjesht që mund t'a bëjmë një fërgesë, do t'ishte që mund të përdornim qep të thata, speca, edhe në një lloj sallami, do me thënë kështu. Interesante, mund të ishte në fakt. Më pëlqen kjo recet e shpejta. Jo, unë po të them që ne kemi 6 minuta kohë nga ky moment, kështu që ti menaxhoje vetë dhe shikoje çfarë do të ishte më mirë që ta sjellim në kohë të shkurtër, por edhe të vlefshme për amdisat. Do ta shikojmë një herë se si është bërë dhe roleja tjetër në fund. Atë do të bëjmë tani. Edhe
Recetën e së cilës do ta tregojmë edhe një herë në ekran, e kemi parë në pjesën e parë, gjithmonë ka nga ju që shkëputen, sepse mëngjesi jo gjithmonë na jep mundësinë të qëndrojmë përpara ekranit të vëmendshëm, pra kemi përgatitur role me mish të grirë, speca dhe vezë të ziera, 300 gram mish të grirë, një qep, një 2 thelpinj hudhër, 2 speca të kuqe dhe jeshil, një luk salcë domate, një 2 domate, kri piper, majdanoz, rigon, 5-6 vezë të ziera, 4-5 peta edhe vaj. Këto janë të gjithë përbërësit që i duan kësaj recete, e cila si që po e shohim së bashku në ekran, ka përfunduar edhe së pjekuri, edhe duket vërtet e shishme, të paktën kështu nga pamja. Të marrim atë pjatën me që... Po, se në arrim mirë edhe forma këtu, po. Do këthim dhe nga nga tjetër. Mirë duket, Shumë mirë. Që është e vërteta, Anila, në është hapur pak në qëndër. Nga pjesa e poshtë. E nxehtësisë. Nga nxehtësia, do me thënë, e kemi pasur materialin që neve hodhëm brënda të nxehtë. Po, dhe ne e thamë në fakt që mbushja, pasi të gatuet, duhet të lihet të ftohet, sepse pa diskutim që do të ndikoj tek petët. Pastaj ne sapo e hoqëm nga cigani e mbushëm që të arrinim në këtë momentin për ta treguar, gjë që e bëjmë shpeshherë duke i ngutur paksa proceset e gatimit, por edhe duke ju shpjeguar që këto lëvizje që ne i bëjmë për shkak të kohës, sepse jemi live në studio, ju duhet i kryeni sipas shpjegimeve që Katerina jep, që të jemi në rregull në të dyja variantet. Sepse ju nuk gatuani me orë në dorë. Po, pra. Ne gatuajmë. E kemi, si thuash, të ngutur, du me të në kohë. Mua më pëlqen shumë. Kam pamjen e një buke në të mbushur, sigurisht që është shumë e shishme, kemi një byrek këtu, çdo prerje e saj, që edhe prerja duhet të bëhet pasi të ftohet edhe të kulloj, do të ketë edhe vezët e ziera brenda, kështu që imagjinoni që do të jetë jo vetëm shumë e shishme, po edhe e bukur nëse e vendosni në mesin e tryezës tuaj, për ta shërbyer edhe për një ditë paksa më të veçantë. Po. Atëherë duhet të them anvistave, shikoni mënyrën e zierjes së gjellës. Kjo është ajo mënyra që ajo të ngelet, do me thënë të lidhet salca, dhe të ngelet me lëngjet e veta, themine. Kjo është që mos bëj ato të shpërthej dhe të ndaj salcën ande këtë dhe të bëhet të pritet, themine, pritet gjella, bëhet ujë. Pra ndaj bëhet ujë. Duhet kjo temperaturë e ullët, e qetë, që gjella të bëhet të zjej qetësisht dhe të bëhet një salcë e lidhur. Do të lëm edhe pak, nxjerrim edhe rolen tjetër, Anila, që kemi në furme që nëse e kemi lënë, ta kemi dhe atë në tryezë. Pa tjetër që po. Edhe pastaj... Këtë do të apresim, apo nuk na... Me që kemi përreja, do të shikojmë. Okej. Se më pëlqen ideja për ta parë pak nga brenda, se rolejat i gjithë atë lezetin e kanë momenti që shikohet edhe në brendësi se si është, sidomos kur është me vezë të ziera, edhe me perime me ngjyra të ndryshme, e bën të bukur edhe për syrin. Kujdes duart, Kati. Thamë që mbushjen e saj mund të bëni edhe në variantet të tjera, pra receta është ajo, baza është ajo, bëjmë disa pet dhe pastaj për ta mbushur mund ta kryeni na u prish kjo nga që e prem që parë në këtë. E prem për ta treguar të kjo. Për ta treguar, po gjithsesi do ta nxjerrim, ta shikojmë. Do të copsa për ta parë edhe një. Ndodh edhe kjo. Nga që vendosëm prap të na piqi edhe na unë gjithë, po s'ka gjë. Okej. Mirë, ndërkohë edhe me kohën më thonë që jemi në sekundat e fundit. Le ta lëm të qëndroj të pushoj. Ne e treguam pak më herët. Le të qëndrojmë tek pjata që e kemi këtu, nuk po rrezikojmë ta presim, meqense siç e pat sapo doli nga furra, e themi gjithmonë duhet. Mos ta presim. Jo, mos e presim. Mos e presim. Të prerë, të bukur, të zbukuruar në pjanë, do ta keni pak minuta më vonë të shërbyer ashtu siç duhet të jetë në tryezën tuaj, edhe në Balkan Web. Do të keni recetën, mënyrën të gatuarit, pa të gjithë videon që ne transmetuam live edhe bëm sot, së bashku me përbërësit, mënyrën e gatimit dhe përfundimin e kësaj pjate. Kati?
Unë mendoj që të servirim nuk ka rëndësi nëse nuk ka përfunduar, domethënë. Okej, jo, ne duhet ta mbyllim sepse Departamenti i Informacionit kërkon më një herë linjën tani. Ja, kjo është gjella.